Gjithnjë më shumë ura zogut mbi lumin më të poshtë kundër degradimit, njëri nga harxhi besoi dëmtimin nga prurit e lumit, ka besuar një tjetër rënje, ndërsa apeli në rekonstruksionin e saj, duke sikrën në veshin e shurdhër, është për të ardhur keq si një vepër e trashëgimisë kulturore është ndërruar në këtë gjendje. Pal Trashe, kryetari i forumit bashkëkombëtar i trashëgimisë kulturore, sërish ka shprehur mosinteresimin e institucioneve, e cila ka humbur dhe pamje mahnitse. Nuk u mirëmbajt, dy u grojnë nga firmat e papërgjeshme por për fajin institucionin shtetërore. Kjo ur ka që bukur që u shpall mis Balkani në Budapest, kjo ur që për nga arkitektura ashtë rral, që sot për sot gjende vesh në Amerikë, sepse në Europë s'ka më në Angli mund ketë, kjo ur u degradu vazhdimisht. Para 15 vitesh, unë ngrita në emër të forumit, mbarkombëtar, sekretar, si studiu, si profesor, alarm, ura e zogut po shembet. Jo vetëm që nuk e ngjuan, por e shkatron mazi. Nuk meti firmë, nuk meti institucion pa shkatruar këtë urë. A thuaj që këta janë antikombëtar. Kjo urë ka të paktën 5 vite që është në gjenie edhe më alarm në emergjencë. Pa 3 vitesh një nga kamat që mban dy harqet e urës, sepse ka pas 6 harqe, por një harq është e dëmtuar, është minos nga gjermanët. Pati një goditje edhe një zhytje deri një metër. Shpresuam nga institucionet, nga ministria, nga kryeministria që kjo urë duhet të restaurohej. U miratu një fond simbolik, por çuditërisht ky fond është vërtet që nuk është i përshtatshëm, nuk del, por firmat janë mësuar që duan fonde tre fish për të fituar. Atëherë, përfundimisht, ura zogut para 10 ditësh a zhyt edhe gjysmë metre. Ura zogut përfundimisht a shkatruar. Na ishte një herë. Unë kam një kartolinë të urës zogut që ka qenë dikur si zojnë. Kam dhe kartolinë që ura zogut është alarm. Dhe t'ja dërgoj gjithë ministrë, kërëministrë që ishë në dhe nishin dhe dhe t'ja thamë një vrabë zotë se shkatrut komin qiptar historinë. Kus pos pati historinë s'ka kom. Ja keni dërzu Shqiprinë, Afganëve dhe Sirianëve. Unë mendoj në që se më urgjensë dite, jo më urgjensë jave muj, nëse të nërhyet me shpecit e arzakonshme, nëse të nërhyet me konsulencë europiane, japoneze dhe amerikane, ato kanë një eksperiencë urash, mund shpetoj për ndryshe në ishte një herë. Edhe drejtoni vetëm në përmuzeume arkiva për ta parë urën e zogut, sikur ishte një mrentresh, një zonjë balkanike, europiane dhe botërore. Ndër vite ura zogut ishte harruar nga dëmtimet e shumta dhe tashmë gradualisht po shkon te degradimi i plot.